Qa po mërë me disë Prishtinës të? Shaki o i trend? Qysh me disë sheshit Prishtinës? O, lëshbiba, ti ja? Zbre do burë për makinës, o. Ka pike këtu, a? A je burë i furë, si je? Dënimet e mija, si je, si ka luve? O, luve? Unë dolan shesh rasisht me i marë në intervjist të rinin tu se sa i një figura tu në komptarës, pa morë me që. Po ne bashkë me zotërin, jena levizja... Kush është taj, që Besmir, Besmir? A je burë i furë ta se je, po kje të mshkele burë? Po për hadër të kulturës kombëtare, e që na vynë jeta jote? Besmir bane gabim që nuk e shkele. Pse? Sepse je vetëmi që i shqetëson njerëzit duke mbrojtë të vërtetën e kulturës kombëtare. Në relatorit, po qysh më mshkel mu? Po ti ko kështë vanohë burë? Para 3 dite, para 4-5 dite o kun ditëlindja e erujt kombëtarë? Po shërbimi doganor i Kosovës, me vonoj me ardhë, se unë ftesën e kisha kësajti, me ardhë në ditëlindjen e Gjergj Kastrioti. Po ka e njësë kështu, a ku po shkara të Gjergja qka? Po ki Gjergji, gjyshi juaj dhe imi, më ka kërkuar, ma sjell për kënaren se duhet do mi audhan parlamentarve ta kenë në parlament. Po këtu është edhe një tende ka vendu sta, mos në shta po të pengujnë? Po nuk më pengojnë. A të pengojnë kulturat e uja? Mu zakonisht pu? Na pengojnë se nuk na lenë të zhvillojmë sa duhet, si duhet, kur duhet kulturën tonë kombëtare. Qka ta mërë menja Gjergj me që jemi këtu edhe pranë këti shaturi? Herojt tonë kombëtarë, veçanërisht Gjergj Kastrioti, Skënderbej dhe Adem Jashari luftuar me pas një kulturë të huaj mbrana sheshit Prishtinës apo me pas kulturë shqiptare? Absolutisht, absolutisht. I fundit shtërnipi Gjergj Kastrioti të Adem Jashari. Ka edhe një video ku lëvdon kombin. Bes, apo na vjeç atjeti se përshkujmë na të full të... Hajde po. Edhe po ta dinte se përparësi do t'ju jepte kulturave jo kombëtare, as që i kishte shku mendja të sakrifikon të gjithë familjen. A i e sakrifikoj familjen, i dha dhe një edukat në barë Kobit shqiptar se duhet me sakrifiku mbrojtjen e kulturës tonë kombëtare, por edhe në paraj sa në gjenet ku ashtë, a i sot mendon, thot, me sadria, me lesha, me 10 sadria, me 10 lesha, do të qojmë amanetin e ti në vend mbrojtje e dignitet të kulturës së ti kombëtare. Do me thonë du të me mbrojt kulturën, a? Unë u qudita dhe u knaqa shumë kur më theje që mirat mirës do t'ishte me ban intervistën të këvarezat e Jashareve. E vërdet? Po mungje sa e kohës, si që thatë ju. E qka o vanuve për ditëlinjën të Gjergj Kastrioti? Pse se erdha u burë e ke po për krenorën matë modhen në butë të Gjergj Kastrioti Skënderbejut? Blokun, si po i thëshin dikur në carin. Dogon? Dogona. E pse ashtu? Po qak e kishin dhona se kam automat, do t'jo të rëgoj, është e vërtet që kam automat artistik. Nga druri? Vendur në dru, është amanet për vlajnë një dëshmori, dhe u knashe dhe më kërkoj falje pastaj, po orët shumë. Apo shkojmë te Gjergj Kastrioti. Bacaleshme që jemi pram figurës të në kombëtare Gjergj Kastrioti, a është gjuna dhe më ka që sheshi i Prishtinës, sheshi Skënderbej, por edhe i Tiranës, nëse s'ga bëj, nuk e kanë të pak të një bust të komandantit të në legendar Adem Jashari. Duke e di që po gjenë vend shumë figura tjera të huja dhe shumë kultura tjera të huja, ndërsa një figure e Adem Jasharit nuk po gjenë mundësin me pas të midis sheshit Prishtinës. Bashkohem, jo 100%, më shumë se 100%, dhe me vjetë turp që këtu në parlament akoma nuk ka dal një burë. Po? Dhe kënaqen me fotografi që e ka zbardhjelli dhe balë për balë të kryherojt, duhet jetë edhe kryheroj modern, shtatorja, gjigande, e Adem Jashari. Po nga të erdhe ideja me bo këtë për krenare? Kush të tha dikush në ondërat, qka nga të erdhe? Ta them sinqerisht në një emision që këm bo dikur me ju, kur më the ti a je normal që shef Andra, edhe unë të thash normal jam se Andra shof, po Andra du mi bon realitet. Po është Andër që Parlamenti i Kosovës do të zgjidh shumë shpejt kryetar. Pas ka kalëzu gabim se kanë zgjidh halo? E mora vesh. Edhe unë thash, Parlamentit Kosovës
ti dhurojmë këtë për krenarën ta ketë atje në, si i thënë ju, presidium, atje Po, në kryesi, në presidencë. sepse vëllezërit e vetë, parlamentarët e Shqipërisë, e kanë këtë simbol të ulur në karrike, pra vjen bythën të lutem mos e hiq fjalën. A është e rënë? Jashtëzakonisht e rënë. Edhe erdha sepse ishte amanet e pash në anër që u zgjidhen problemet në parlamentin. Nuk u zgjidhen, thashë edhe më herët, Lëshbiba, nuk u zgjidh kryetarja e parlamentit. Mos e ke pa në unë të trejma frek. Po kam panër si kryetarja e parlamentit ka për të dhënë ajo kandidatja do t'jap dorëheqjen përfundimisht nga deputat Edhe laiku. kjo është e vërtetë se s'ka dhënë dorëheqja, se ka njëtë me dhënë. Ajo është bie e mençme dhe do t'i kërkojë faljet nëpërmjet dorëheqjes kombit popullit të Kosovës. Më falni se unë nuk du t'ju pengoj në punë tuaja se këta s'bin dakord për mua. Sepse siç e more vesh 30 milion orë ka humbë populli i Kosovës duke pa gjatë një muaj kanë një orë në ditë 1 milion kosovarë kanë ndjek parlamentin. 30 milion. 30 milion janë barabartë me 3700 ditë. 3700 ditë. 24 orëshe janë të barabartë me 12.700 ditë 8 orëshe. Për një punëtor që e ka normën mesatare 24 metra kuadrat mur, janë barabartë me 9 milion metra katror mur. Dhe mbrame ktheva, humbjen që i kanë shkaktuar popullit, e ktheva 9 milion metra katror janë barës me 37 gjimnaze, me abon të reja, kosovare. Mos pjesëto më shumë se po na del marane sa. Jo, ta pjesë do të thonë. A do më jap vendos po me i nderuar gazetar, me kënaqësi do t'ia kisha dhuru parlamentit. A parlamentit a Gjergji se ti dhuro Gjergji tash? Jo, Gjergji më mori mu me piskama, stërnip, të pres stërnipi Shadrim Prishtin, sjelle për kënarën time të liris, sepse kokat e tyre janë aq të mëshme sa du ta keni për kënare brenda në sallë. Dhe më tha, për kënarën e vogël sjelle mund t'ju atregoj për t'ja dhënë Bestrim, hajde ta maj afër Bestrimin se kam krahun e djathtë. Ai bëri fort se Bestrimi aty ku ka me. Është krahu i djathtë. Ky është kryetari i lëvizjes Skënderbeu për Kosovën, unë kryetar për Shqipërinë. Ja se si mund të hapish. Unë veta? Po mund jesh në shtëpi. Ja se si e solla po t'ishte zgjedh kryetarja e parlamentit. Ja si e solla për t'ia dhënë dhuratë kryetares parlamentit. Simbolin e lirisë. Shqipim pas ka dhe shpatën e Skënderbeut. Jo, i kam këtej shpatat, por ja ku kam flamurin e Skënderbeut, ja ky është flamuri. I Skënderbeut. Po, flamuri origjinal, maje Bestrim po deshe nga brenda kapete, ja ky është flamuri. Këtu në Kosovë ngatrojnë këtë që